mendoj që lidhe me deklaratën e Dumanit po japi përgjigje siç e ka jurisprudenca. E gjithë puna e prokurorisë, bile dhe policisë që fola që parë, por po gjithë është që neve ta qepim dosjen në një mënyrë të tillë, ky është koncepti, më thonë që të raport ka prokurori me gjykatën, në një mënyrë të tillë që gjykata të vendosin si pas dosjes tonë, dhe jo si pas kraut avokati, pra të jemi ne më bindës se avokati. Dhe kur janë dy avokat, e thënë që gjykata do bëjë atë që i themi neve. Por nuk ka ndodhur ndonjëherë, çiko, gjykata në shumë raste nuk ka bërë, nuk është problematike. Dyta, duhet të flasim tani. Dhe e ka gjetur ai Gozhdën që i vazhdoni bie. Ai Dumani tha që i nxjerr nga konteksti. Po, unë po them është kështu. Tani e dyta, ku janë faktet? Unë më të mirë kur akuzoj një person. Ku janë faktet që Rama ka lidhje me Spakun? Pra i bir, Rama ja pas ka futur komplet partisë ti, bashkis, ministrive, që ka Rama që i qoka këta. Ku janë faktet? Po ku janë faktet? Tani, i bishë, unë do flasë, jo me gojën time, do flasë me argumentat që thonë ata. Qëfar thonë ata? Thonë që procesi, do në gjithë çështja e inceneratorve, skandali inceneratorve, thot edhe Meta, edhe Berisha, nuk mund përfundoj me arestimet të disa ish ministrave, apo edhe të një ish zëvëndës kryeministri, kur autori kryesor i gjithë sa historie është Edi Rama. Nuk ishë një dosje nuk, disa. Nuk mund të jetë disa drejtor bashkis, kur është Erjon Velia. Pra, këto janë argumentat që japin ata, në lidhje me dirigjimin e Spakut. Këtu s'kemi fare fakt. Po të nisem me ato akuzat që ka bërë tani, po e kuptoj që s'është më të rezi, është kompleti të tërsuar, është bërë si i dytë është bërë. Këto, unë po të kësha quar atë për shpifje, di kësha marë ca para, po ma të kam një loj dili në eshtje, thotë qarë dojë. Ja parnoj gjitha thotë qarë dojë. A i do parnoj vetëm një nga to që themon. Nuk i do ato parat, du më thë. Jo, unë nuk i do ato parat. Mo po i mbeqil, të më thotë, i vonuar, më ka bërë delikuent, i çmendur gjitha, to e parnoj gjitha. Pa i të parnoj që shoku Ismailit dhe ka ndikuar më nërë të jashtëlinshme në atë kontratë korupcioni, edhe është hajdut. Do të parnoj tani, se u për parnoj gjithë të tjerët. Tani, unë nuk di se këto janë fakte dhe me këto mund të operohet. A i nga sikleti ka thonë, e ka thonë shumë gjithë tjera. Fakt është që zotëri janë fjalë, i kapur me blokë në dorë, tregoj që për gjyqtaren shpresa si ka peqi, kishë ndërhyrje dhe kishë bërë qokë vajzës saj. Ky është fakt. E kishë ndikim në drejtësi. Pa ne dim gjithë. Është fakt se kemi edhe një ekspertu që në mënyrë më paturpshme, ato video, të që i do gjithë shumë, të më thënë e video, a i vetëm e një gjoj e mendim ekspertës, që gjukata duhet bazohet të bindja e saj, a i manipuloj gjukimin dhe nëzori gjoj 5-0. Po të një këthejme prap, a i prap dhe për ato të dënohet. 4-1. Unë e di 5-0. 4-1 se Dvorani ka votuar kundër. Dakord. Edhe me shënim. Jam shumë dakord. Dhe pandaj fola për pjesën tjetër, se tani kur i djek për dikave, thonë dhe në i gjë që duhet marë konsiderat për tjetërin. Ne nuk mund të eci më sot me bindjen që dikasteri ka vajtur i gjithi për lumë, edhe kryetari dikasterit nuk di gjë. Ja. Kryetari ratë parë është menaxhues. Unë bëjt pyetjen si një ish audituës i lartë. A janë bërë auditime? A janë bërë vlerësime risku? A është parë konflikti interesit? Dhe në kësët kanë arë të raportet e auditimit, kanë arë në regull, apo s'kanë arë në regull? Se atërë do t'i qënë një auditim auditimit, dhe pasaj në zhjejmë përgjësinë, se unë s'tem do shkoja i, shove i të. Pra, nëse ti e merë i bje gjoksit tënë për të marë sukseset, merë dhe kusuret. Edhe unë mendoj që nuk ka më, për i bje dhe nuk duon të digjojnë. Kur më zëgjofshën më, nuk i lus më. Menaxhim, risk analysis, compliance. Ku jam me compliance? Vetëm me një këmbë, pas demokracia nuk rrim me një këmbë. Nuk rrim me një. Pas sistem demokratik, thotet më në burge, demokracia do të bjerë. Ajo imazh i liris edhe i sovranitet popullit bjerë, nuk mbahet. Pra një lloj sistemi drejtësie kemi me auditime të ndryshme që duhen bërë tani në të gjitha llojet e formave. Për të le të mbajmë përgjegjësi, mund të kenë të drejtë në atë pikë. Po fakti që ka ndodhur incinerator dhe me ministrat e bekimin e këtij zotërisë, si ishin ministrat e këtij. Dhe ky mban përgjegjësi që nuk e than kohën që e ka marrë vesh, se kam një bindje të plotë që ka marrë vesh në kohën që po gatuaj kjo punë dhe është bekuar për këtij, është frymzuar për këtij, i ikën nga rrjeshti ky mori
dha shenjë që mua nuk më shpërbën njëri partinë, për thënë Ramës që ti s'mi merë, do të mua këta se e të mblesh mua filikat, zotëria do të majë përgjegjësi se ka thënë kohën e durë. Por kjo gjë nuk është... Sa përgjegjësi do mbaj tani, se më duket se do t'ja largosh gjithë Metës. E ke inat personal me Metën. Me inat personal. Po ti nuk e di se çfarë luaj unë kokën time. Unë them, ore, pse nuk po mbaren punë shpeto me këtë? Unë nuk e di pse marrin kësaj seriozisht, ë? Të mbaren punë me këtë me Berishën dhe vazhdo me këta tjerë. Unë kam tjera gjëra mundin time si shqiptar. As kujtoti se unë marr frymë për Metën. Por ai është çakërdisur. Unë të momentit që po e shofë që do vipë edhe për balë e ime, ti ruaj të otë për balë dhe mua në gjukatë. Ose ku edhe si doj kjo do më thasë, se kam nuk kam refene për shdo gjëvatë të personë. A i është i tigë për letre, a i ka bërë ku ka gjetur, edhe që ka vrarë, prapë më duket i pa vrerë për të marru në direkt me të, për balëm jo ma të metë, për me gjithë metat e Shqipërisë. Asë ma ndjenë fare, unë e kam bërë të pak me vetën. Nuk kam asiloj emocioni, bide kam për nejësi, me zi po presë. Pra, a i me zi po presë që të shpëtoj, dhe a i po luftonë, i thash edhe në emision e Arbrit, për orë dhe për ditë, të shtyë orë dhe ditët, ka krijuar një detashment të turpshë politikë. Nuk mund të imaginosh që një parti që ka qenë parlamentare dhe qeveritare të bëhet tani partia me një kult individi ku a i kërkon të i betohen ati dhe të japën të shuri pa kushte. Kjo është e papranur, kjo është për të vjellë, do më tërë.